A i ka Albin Kurti 61 votat për formimin e qeverisë nesër me 15 prill, ashtu siç kishte deklaruar. 7 deputet të pakicave po e përkrahin qeverinë e formuar nga lëvizja vetëvendosja. Kështu tha sot Elbert Krasniqi, ministri në detyrë i qeverisë udhëhequr nga Albin Kurti, mirë po ai nuk përmendi se kush janë këta deputet të pakicave. Pavarësisht kësaj, bazuar në deklaratat publike të deritashme, ky është skenari i mundshëm për rritjen e votave për të formuar qeverinë e re. Lëvizja vetëvendose nga zgjedhjet e nënshkurtit ka arritur të sigurojë 48 ulse apo deputet në Kuvendin e Kosovës. Për të formuar qeverinë, natyrisht i duhen 61 vota. Dy partitë e tjera më të mëdha në vend, pra Partia Demokratike e Kosovës dhe Lidhja Demokratike e Kosovës, kanë deklaruar publikisht që me 15 prill nuk do të votojnë kryeparlamentarin e propozuar nga lëvizja vetëvendosje. PDK-ja si partia e dytë në rezultatin e zgjedhjeve ka 24 ulse, ndërsa LDK-ja ka 20 ulse në Kuvendin e Kosovës. Njësoj kanë deklaruar edhe nga partia Ramush Haradinajt, pra AOK-ja. Ky i fundit është pronë një qeverie të opozitës, madje sot ka goditur rënd edhe partnerin e tij të koalicionit në zgjedhje, Fatmir Limajin, i cili po shprehet i gatshëm të bashkëpunojë edhe me Kurtin. Ndërsa lista serbe ka të siguruara 9 ulse në Kuvend, por edhe këta nuk kanë pranuar se të deklarohen nëse nesër do të votojnë apo jo kryeparlamentarin nga lëvizja vetëvendosje. Pa votat e këtyre të fundit, a mundet Kurti nesër të formojë qeverinë? Në bazë të atyre që e kanë refuzuar publikisht, pra flasim për pakicat, i bie që nga këto kategori Kurti ka 8 vota. Tashmë dihen publikisht 3 emra të pakicave që kanë kundërshtuar ose i kanë vendosur kushte nëse Kurti do të ketë votën e tyre. Duda Balje nga Bashkimi Social-Demokrat, pra pakicat e bosnjakëve, Adem Hoxha nga Partia Unike Gorane dhe Veton Berisha nga Partia Liberale Egjiptiane. Duke i shtuar pra 8 deputet të pakicave, Kurti arrin në 56 vota, pra flasim për Elbert Krasniqin, Nenad Rashiqin, Fikrim Damken, Enis Kervan, Emilia Rexhepi, Rasim Demiri, Artan Aslani dhe Albert Kinolli. Të parit të vetëvendosjes i duhen edhe 5 vota të tjera për të formuar qeverinë Kurti 3. Fatmir Limaj u shpreh i gatshëm se nëse ka oferta mund të bashkëpunojë me secilin që mund të bëjë numrat për formimin e qeverisë. Pra, nisma e Fatmir Limajt ka 3 deputet, Fatmir Limaj, Gjevahiri Izmaku dhe Arbrish Krasniqi. Nëse i shtojmë edhe 3 votat e nismës, atëherë Kurtit i bëhen 59 vota. Pra në bazë të këtij skenari, Kurtit po i mungojnë edhe 2 vota për formimin e qeverisë. Nëse shohim me vëmendje deklaratat publike të deputetëve të zgjedhur të lëvizjes vetëvendosje, atëherë është krijuar një lloj hutje dhe paqartësie nëse i kanë apo jo numrat për votimin e qeverisë. Megjithatë, Albin Kurti është shprehur i bindur se me 15 prill do të votohet edhe qeveria e tij.